Yeah, can't stop. Do bëjmë korrigjimin, do bëjmë një korrigjim, po. Nuk ishte filmi Tom nga që ti, po ishte filmi Dora e Ngrohtë. Po. E... Hajk Zarianit, kështu që... Ti s'ke mikrofonin, nuk ka nevoj, pas taj e gjithpikimet, por Hajk Zarianit, kështu që ishte rëngatore mikset që nga bën Lambertin e. Mm. Momenti është, për të marrë informacionin e ndeshje shpejt e shpejt... Asë një gjëmë... Po si ka mund t'jasë gjë? Ore, disi janë këto informacionet nga ndeshjet, si ku ata luin si ku luin me përtes, më, o Bjorni, shefti, edhe në bas dite... Po, a e për ndeshje në orës 18, e pash, ma, e pash. Që nga jo pristim shumë futbol, e pash më të kujdes që... Në Gratë këndë e kësa ndeshje ra dhe Zvicra, që në, me këto 4 ndeshje që kështë bërë, që të regojë nivel shumë, shumë të lartë, dhe ratë e Gratë këndë e Anglisë, do është edhe paniku që kapi Zvicrën edhe... Një gjuajtje në Portu be 90 minuta nga Anglia, vetëm një gjuajtje në Portu. Anglia dhe më dobra. Dhe visi duket Holanda? Nuk janë të emocionuar, nuk e di s'kanë shpërthyer. Nuk po shef me emocion ndeshje? Mun po shkoj me shumë emocion se si çdo dhe mirësi aty nuk po shkoj ato Hollandë që njoj çudim. Kam një domethënë kam një lash për ty për emocione më të forta. Ashtu ëh? Hajde pak. Do të vi aty? Hajde. Se këtu ti tani do. Ba këtë akuzuarve. Ça, ti që ka bëu Ervin Kurtje? S'kam gjë lirë fare. Po në këndin e së vërtetës. Dgjoj do të them diçka. Megjithëse jemi në futboll. Amo. Un kam jetuar në Greqi ti e di. Kur bëri gol Shqipëria me Italinë, gol në parë, thash, çfarë kishte Greqia në 2004? Apo jo, mas. Ti erdhi çika ndjesia, ti erdhi çika ndjesia. Je dakord me mua? Po, plotësisht. Atje besova që pse ne jo shqiptarë mos marrim kupën, më kupton? Okej, ndrova shumë. E tha doktori, ne kemi nisur një rrugtim interesant dhe vetëm përmirësim mund të bëjmë, nuk ka më kthim mbrapa në të gjithë gjërat shqiptare. Ne pa diskutuar. Kështu që po e kalove dhe Alicia Babin ja u. Në kalosh provë. Dhe vi si e gati të na tregosh vërtetat e tua në Top Arena. Si thavi vetëm të vërtetën, vetëm të vërtetën, e vendos zëri të vërtetën apo jo, kështu që duhet të besoj zëri jon. Ja nisi më njëra, është vërtet që bëhe shumë gjelos për partneren tënde, sepse ajo dikur ka qenë mis, edhe është tepër e bukur. Më qenë se the dikur ka qenë mis, dikur bëhesh gjelos. Dikur. Tani yri besimin në mes dhe nuk mund të ketë më xhelozi. Gënjes. A është vërtet që të gjitha parat e bashkëpunimeve të tua me këngëtarin grek Lefteris Pantazis i merr ai? I merr kompania YouTube-it. Kompania YouTube-it. Ata janë dhe autorët e këngëve. Po ju nuk morin. Si ne marrim atë famën duart orkit janë koncertet. Çfarë? E vërtet. Okej. Mirë, a është vërtet që për çdo dasëm merr nga 100.000 euro? Oh, edhe Elton John nuk merr 100.000 euro, do marrun. Se mo ti këto 100.000 euro nuk janë shumë për nivelin në Shqipëri janë shumë 100.000 euro. Por sa merr atëherë është një pyetje tjetër këtu. Gënjes. Do na thuash? Dhe jo, jam tjetër jemi dasëm, kështu që të mbaroj dasëm, do t'ja them Manushin, do ta marr telefon Manushin. Të marrësh Manushin telefon, okay, ne do marrim bashkur. Ç'a të bëjmë? A është e vërtet që do ta përfaqësosh Greqinë në Eurovision vitin tjetër? Mos thuaj gënjeshtër se është e vërtet kjo që do të them. Nuk më shpërndon një ofertë e tillë. Në fakt kur kam qenë në Greqi e kam menduar një gjë të tillë. Sepse jetoj ande, më kupton? Por thjesht e mendova një moment kur bisedonim me Lefterin, që shikonim të Elena Paparizun që mori, kishte suedeze që përfaqësoi Greqinë. Ishte një moment që mendova që po kaq, thjesht ngeli një ide duke parë Eurovisionin, nuk kam ndonjë opinion të tillë, do mendoj se ndonjë ofertë të tillë. S'ka ndonjë ofertë. E vërtet. Okej. A është e vërtet që ka gjuar 100.000 euro? 100 qinqës, nuk i ndarë e qinqës. Nuk i ndarë e qinqës. Ronaldo si ndarë e qinqës. A është e vërtet që ka gjuar 100.000 euro për pushimet e tua në Santorini? Ja, nuk është e vërtet. Gënjeshtër. Gënjeshtër. Ore, me kjeti me mua, po me luar. A është me të drejtën. Do më thë nuk i kemi argjuar, ka e shmirë. Ja, ja. A është e vërtet që pasi ke gërcyer me Benjada Nishanin, bashkëshortja jote të ka përzën nga shtëpia? Të shohim sa i vërtet do të tregosh këtu një. Jo, ja, bashkëshortja ime ka qenë këtu kur kemi gërcyer me Benjadën. Për Benjadën kemi qenë te mision top, po. Ja. Kemi qenë. Ja. Gënjeshtër. Okej. Okay. Mirë, a është e vërtet që të kanë përjashtuar nga performancat në Buzuk? Nuk më kanë përjashtuar, por kanë bërë një debat.
me një buzukist dhe fitova unë. Fitova unë. Po, kam qenë buzuk selanik në fakt, edhe në fakt unë s'kam patur, nuk e kam gol. E bëri kush? Kush? Turqia pak, po jakson shumë i bukur, fal. Jena vetë. Sa më ka friksu ta. Po lërë tash vlezë tash, ne në holandez. Holandez 88 çobu. Hajde, okay, fal, sol. Lutem tani se duhet na shpjegoj pak këtë zënkën. Ishte një moment që diçka kishte humbur, ta ajo dhoma që unë rria me disa muzikantë. Dhe nuk e di pse u fiksua ti që ore ke marrë ti ore tash unë. Nadalë, se s'ka lidhje, s'kam lidhje unë me gjërat tilla. Jo e ke marrë ti, e ka marrë unë. Fjala zuri fjalën dhe pastaj kur s'ka më vend fjala ka vend dora. Kështu që jo, u kapëm. Okej. Okay. U kapëm dhe si përfundim u përjashtua ai, nuk u përjashtova unë, sepse unë kisha të drejtë. Kishe të drejtë. Kisha të drejtë. E vërtet. E vërtet, okej. Okay. Pyetja e fundit. A është vërtet që i fiksuar pas astrologjisë, kështu që shkon çdo muaj dhe lexon horoskopin tek Mary Shelley? Jo, unë jam i fiksuar pas merit se kam shoqe, po pas astrologjisë. Jo, jo. Kjo është e rëndësishme. Jo, s'është e rëndësishme. Faleminderit. E kalove provën, besoj, Manush, si mendon? E mora provimin. Tregoj vërtet? Morë dhe provimin dhe dhuratën. Edhe nisë. Standardit. Kështu që në rast se nuk e kemi gati, japim gjatë reklamës dhuratën e top standardit. E di pse e morë? Sepse ti tregove si gjithmonë kur vjen tek ne dhe me gjithmonë ne të duam, të respektojmë, po dhe tina respektojmë, nasi dhe atmosferë të mirë gjithmonë, je inteligent, i zgjuar, dhe me këtë lidhjen tënde me Merin, nuk bën asnjë xheloz. Por, unë i thash që kam votuar në Big Brother. Pse, di pse? Do më dy njëja nga tre në fakt, edhe Julin, po Romeo që të vjetër, Merin dhe Julin. Ishte njeriu më i vërtet, siç është një jetë e vërtetshme, ishte atje. Prandaj doja. Dhe prandaj do të gjithë publicitet. Po mirë, po për Graciano, pëse se agove një votë për Graciano? Gracia nuk e njohaj shumë, është djallë shumë i mirë, është djallë shumë i mirë, po duhet e njohen ata që janë më afër, në Afrikë që janë me Merin. Ishte një Jasmin, se kam gjirë në këto. Po pra, më imë rekullushëm, kjo është top standardi për devisin tonë të dashur. Falem dërit. Re ato dhe realisht forca Holanda! Forca, forca, forca. Falem dërit.